Este tifoso de Yang disse... Este? Pô. Sês? Estás precoce, precoce, passou a ser minha, não sei se eu tenho esta sentimento. E cá me disse, ó, bide me nova, por não podes me comer de dresa, não posso dizer que o dresa de bleche em tanglis, precoce, por Shqipnia, cá filou seriosisht me futebol, é mais nem da Kosova, mas naturalmente não como rezem, não para a Anglia, não para nenhum comentário teatro. Anglia, mas sei que vejo que ainda discutiu de retas, por menos për mu edhe para 2 vjetëve ka pas një ekip shumë të mirë, natyrisht nuk kam rri, edhe pse si duket kam rri banal sesa këtë herë, po vërtet meritori trener më të mirë sesa Gareth Southgate. Mas generatës John Terryt, Rio Ferdinand, Lampard, Gerrard, Niko ka qenë bashkë me ta shkurt edhe Beckham, pra ka pas një ekip të jashtëzakonshëm, kur kam qenë dikur tifoz i vërtet i Anglisë. Como thonë, masaj generate, une nuk ka angles tjerë që mujnë edhe kanë kapacitet me fitu Evropianin. Êshtë e pa besush me qëfar kapacitet i kanë sot ka komtari angleze, me lojtar tjerë zakonshëm, besoj që i kanë një generate dhe matë mirë sot që i kanë pas atëherë. Na e kemi edhe 11 që rezervë, ma di e kemi ka 3-4 lojtar në tjetër pozitë që lujnë. Tjerë zakonshëm, e pa besush me qëfar kapacitetit, dërsa në kërëshojmë Anglinë nuk ka pi kreativiteti.